Kryetari i komunës e Kavadarit, Mitko Kojençev, pretendent për e të zënë pozitën e kryetarit të vëmëro dhe pëmënejës Kristian Mickoskit, he gjdojnë nga protesta e thirur për ditën e hën para se lisë së partijës opozitare në Macedonase për të kërkuar lërgimin e Mickoskit. Ky vendim si pas Jančev bazohet në paralajmrimet për kunder protest nga Aleksandr Pandov, akt kuj cili si pas ti mund t'i vë në konflikt fizik dy grupet e interesit. Rëzik shtes si pas Jančev para qeta dhe grumbullimi i njerëzve të cilët kanë shprejur interes të protestojnë. Vendosëm që protestat ti mbajmë në një form tjetër dhe ta dërgojmë përosin në vend duke ju përmbajtur protokolleve shëndetsore. Mitskoskit do t'i dërgojmë përosi për mes konferencave për shtyp me gjdo komitet komunal. Ndaj paralajmërimit para, para prak të Janqev, kryetari Institutit Patriotik të Vëmëro dhe Pëmënes Aleksandr Pandov u kunder përgjegj me protest të antarësisë vëmëros. Mund të thërrasë është edhe vicen, shkoni me njëri tjetrin, kemi qëfar t'i themi edhe ati, pas asaj për sëri bashk do të festoni. Të kujtohet njëjtë si kur u bëre në në kryetari vëmëra dhe pëmënes. Nga partia e Kristian Mitzkoskit nuk kanë komentuar për plasjet me spaleve. Zëdhën i vëmëro dhe pëmënes dim që Arsovski ka shkruar shkurt se prit e janulimi i protestës nga Janqev dhe se punët e ditës janë më të dobishme se ato të mbrëmjes. Përveç Janqev, shkarkimin e Mitzkoskit e kërkon edhe sa shumë i alkovë i cili kërkonte kongres për kryetar të ri të vëmëro dhe pëmënejës. Në mbredhe e fundit të Komitete Qendror, Miskoski konfirmoj besimin e partis, duke theksuar se nuk ka ndërmen të dërriqet nga thirjet indirekte të kundrështarit ti politik Zoran Zev për mes isht strukturave të vëmëro dhe pëmënejës.